Pak dit pa umbushur një vit nga përhapja e pandemi se virusit korona në vendin tun, u morën edhe vaksinat e para anti-Covid. Dozat e para po i merë personeli mjekësor për dy arsye. Janë të ekspozuar drejt për drejt me pacientë të infektuar dhe për të hequr dilemat e opinionit për efektet ansore të këtyre vaksinave. Në fakt, kjo e fundit ka stej për disa qytetar, por si pasi monologve nuk ka vend për panik. Njëri për tyre, Aleksandr Petliçkovski, tha se ende nuk ka studim të plot të dëshmuar për të gjitha efektet ansore, por shifrat e këtyre indikacioneve janë shumë të ulta. Da ni, ni... Duhet e në të informuar se efektet të padeshiruara serioze nuk ka. Nuk ka më shumë se sa vakcina tjera tradicionale. Se si la vakcin ka disa efekte ansore që janë të pranueshme. Ate janë dhimbje lokale, skuqe, enke, diku kokë dhimbje e të tjera. As reakcionet alergjike nuk janë specifike dhe paraqiten në 3 deri 6 raste në 100.000 mijë pacient. Kto janë shifra të pranueshme dhe të krahasueshme me vaksinën e gripit stinor. Por delikate mbetet edhe procedura e ruajtjes dhe aplikimit të vaksinës Pfizer. Madja Agencia e Barnave gjatë javës përgatiti udhëzuesin sipas rekomandimeve të kompanisë farmaceutike për çdo detaj që të mos vi deri tek prishja e vaksinave. Rreziku është i lartë të shkojë huç një dozë për një gabim të vogël. Udzuesi të regon se ampullat nuk udzojnë të shkunden. Nëse ndërojnë gjyro se shfaqen grimca në të, vaksinat duhet të mos përdoren. Do të kemi një udzu special për punëtor të sepse ato dhe duhet të aplikojnë vaksinat e pacientet. Ajo udzu së është dikon 3-4 faqen, në cilin deta ishë përshkruen gjitha procedurat, si duhet të pranohet vaksina, ku duhet të ruhet, në qëfar kushte duhet të ruhet vaksina, si duhet të punohet, si duhet të përzijet vakcina deri në momentin e aplikimit të vakcinet. Vakcina Pfizer nuk u zonë të jepët personave me reakcionet të larta allergjike si që është anafilaksa, si pas studimeve zyrtare në fazën eksperimentale të kësaj vakcine. Prej 10.821 personave me smoshës 16 dhe 55 vjetë, pas marjes e dozës e parë, bin 29% për tyre kanë pasur efektet të padëshirueshme, por jo serioze shumica me mpirje dhe ngërqe të muskujve të fityrës. Si pas tyre, këto reakcionet të papritura mund të kene ardhur nga vetë vakcina, lëshimet në procedurat e shpërndarjes dhe ruajtis e vakcines, apo nga gabimet e personelit mjekësor në e saj.